Në ditën kur Albin Kurti mori zyrtarisht detyrën e kryeministrit të Kosovës, para arsit i dorëzoi një dosje voluminoze e në këtë fundit pati edhe dokumente që lidhen me zhvillimet e dialogut në kohën e qeverisë Hoti. Por për shefin e ekzekutivit këto informacione që janë dhënë nuk janë të mjaftueshme. Kurti u shpreh kështu gjatë vizitës në Bruksel duke thënë se para arsit i nuk ka lënë asgjë në zyrën e kryeministrit dhe se informatat e dialogut i ka marrë më shumë nga ndërmjetësuesi i BE-s Miroslav Lajçak. Neve po na pajis me dokumente Bashkimi Evropian, ndërmjetësit këtu në Bruksel, dhe jemi të interesuar që të marrim sa më shumë informacion, mirë po qartazi, deri më tash, pakrahasimisht kemi marrë më shumë informata nga ndërmjetësi Lajçak, se sa nga ish kryeministri. Kësaj deklarate i është kundër përgjigjur, ish kryeministri Avdulla Hoti, tani deputet në kuvendin e Kosovës. Hoti ka thënë se Kurti ka pranuar të gjitha informatat për të gjitha zhvillimet në procesin e dialogut. Kryeministri aktual ka pranuar të gjitha informatat për të gjitha zhvillimet në procesin e dialogut. Unë mbetem i hapur dhe i gatshëm për çdo informat për këtë proces gjatë kohës sa kam shërbyer si kryeministri i vendit. E deklaratën e Kurtit se nuk gjeti dokumentet të dialogut në kryeministri e kanë komentuar edhe nga PDK. Ajo që kryeministri shkon në mësu në Bruxelles për punë të shpisë tina, menaj që është dame mëj madhë që mundet më ju bo i margjit tonë si Republikës e Kosovës. Besnik Tahiri nga AK, këto deklarata të Kurtit i quajti krejtësisht të papërgjeshme. Zoti Kurti ka dokumentin të hartum me detaje me gjitha pozicionit për tema në kryeministri, veç duhet me lypë. Edhe Arben Gashi nga LDK foli për deklaratën e Kurtit. Gashi ka thënë se kjo deklaratë është e qëllimshme dhe se sipas tij kryeministri duhet ta kuptojë që ka obligim kushtetuese ligjor të merret me çështjet e diskutimeve me Serbinë. Partitë opozitare kanë vlerësuar se konsultimi i Kurtit me ato parti për çështjen e dialogut është i rëndësishëm.